Me bërë zë bugrë me djelë më të ri Gjallon shumë arë e bështina Me arë mbarë me pushkë latina Tindër gjithë shohë që ke paskenë më e mirë Por kriste pushka si shkrep moti Zogu i shqiptari gjithë më pa i zonë Ka paskenë për luft Në luft ka deku me dhumë brato Kut nuk i ka mbetë Kur ka pas tijet bes, Gulli i Shqipnis, I ka pas Shqidrilën gjithë rumelis, Në luftë dhe gjithë hun kara, Me faqet e marmur e gjithë mon është nda. Por sot Shqipni po më thua i si jetë, Por si lis i lartë, I lëzumë për dhe. Dhe shikon bota si prej me këmë të shkele një fjallë të angull as kur s'ta flenë. Si malë me borë, si fush me lullë, ke pas kemë veshën së djenë dërës rullë. S'kam betun as emën as besë, veti ke prishën për faqet zërë. Shqiptar me vlesën jem të uvranë, Një qinë qeta jem shpërndonë, sa thonë kam pesë, sa thonë kam di. Një një të t'jam turë, tjetëri latinë. Shqeti sa tjerë. Por jeni lezën. Lezën gjithë mërë të mjerë. Valon. Mjenë njeri i buaj. Dhe ju dhinë rëvotër me ju të gru, me gru, me modi. Edhe për sa para që do të fitoni pesën e të parë dhe gjithë të radonë. Edhe ba një robe njeri t'huaj Që nuk ka gjakun e as gjuhën t'huaj Qani u shpata ju t'i fati Shqipria u zu si zogën dër lagje Qani u trima bashkë me ne Sera Shqipnia me pache në le E si kam betur As buk, as mish As gjatë në rëvotër, as drinë të shbishë, as gjatë në faqë, po as ndirë në rëshotë. Por është e lëzume e pavë tokë. Mblidhëm ju vajza, mblidhëm ju vratë, me ata sy të bukur që dini me qatë. Eni të vajtojmë në Shqipnin e mjerë, që mbet e shkret pa emër pënderë, ka mbet e vej si gru pa burë, ka mbet si nanë që s'ka pas djemë burë. Pujt i bëmë zemra, sot me dejë, për ka të shprimesh që sot është mekë. Këtë nanë të dashura du t'alanë, që njëri huaj të shklas me kamë. Këtë madhe asur se do Këtë faqet zez gjithë hushet do Para se të hu kështu Shqipnia Me pushkë në dorë letë vdes Shqipnia Të nderuara familje të shmorme I ungalit e veteran të luftës për pasuës të subjekte në politike, arsimore, fetare, bashkësive lokale dhe ju ndërruar praneshëm. Me rast e shënimit të ditës 14 maj, si datë që të kujton të shmorët e zonës operative të Preshevës, si dhe për mes kësaj dite në bashkon, në kujtimet e për në bashkët të skaluarës dhe luftës shtiriptare, heroizmit të bive tuaj, kontributin edhe ju si qytetarë Kosovës lindore, Së bashku jemi, e po e kujtojmë një pjesë të historisë e lavdishme, e me krenari po i shëpejmë më të dashën me ta në përndit të kukuar, dhe të mbështetur nga të gjithë, ne po i nderojmë
dhe jemi më afër dhe si çdo vit në front tani më tradicionale po ndërtojmë të armët me gjenerata që po i bashkojmë vazhdimisht dhe në format të ndryshme si ato kulturore sportive të tjera. Ne si bashkëqytetar ndjehemi shumë mirë kur e dim se ju vazhdimisht punoni dhe respektoni vlerat dhe sakrificat e njerëzve që për krah tyre ishin dhe ju pandar dhe asnjëherë nuk ushqyen dhe pranuat të jeni pjesë për pjekjeve për qytetin dhe bashkim të kombit. Vazhdoni të kujtoni dhe urojtje edhe shumë të bimet e gjera të inderojmë dhe mos të dalimi asnjëherë si obligim të dëshmorëve të kombit të përpunimi të veprave të tyre të ingrisim sa më shumë monumente dhe shëmite për ta. Lap dje për jesh me dëshmorëve, Mostaf Shaqiri, komandant Shpëtini, 14 maj, Gjina. Familjarët e të shkurve vëdhenës të luftës edhe të gjithme një ka një ju falimendoj shumë për presmonën e juve edhe e jam një mesaj një porësi e në tarmen pak ma mrysh me bo këto të bime për kujtimore, unë ke thonë manifestime, edhe ju kishme lutë që për hirë të miqve vendinjë, vendin së të rëshorë, mos pelishu tokën e me shku vendin të treta e me fletë në kura, e në batë, e tjera si të rëgjitje, tjera dhine, edhe patëm e u porësit që vetëm durim me porësirën e rrugohës kjo punë mërë fund durimi këta pjesëta dhe thonë durimi shka do me thonë këta të blicës që jo ma gjërë një kështëralon një një porësi vetë durim në bojnë se të e ndikur në fillim shekrit 22 kanë bu këthyra të arben venet së të rëshore që kalon në të blicë apo të modakutje e jo me shqyqeni, jo me apaqë, jo me raketa, po me katastarë e me mercedes tërtoj kula dhe të kache, pjekin fria, venet e shtërgjyshve vetë, vetë muha e shjallët, se 600 vjetë në Romi, edhe të ikë skejë të krejtë fëqime të Evropës e të Balkanve, vetë pjekët funa në qekër 2022, u të shtare, mos po pakuat 1.300.000 i kishna porosit minat qiptare veç natalitet sa mantendu bashkin, besin kontor, fetor e me një dhe në të rejnë që kiqi të gjithve ka mu realizu popullata pozita demografike lukërën të nëmësishëm këtu ma këtër shpëdhish të dhe për një për vëndinje
brezhëm, dhe atë jale, në folje pak, ma shumë në folje, në folje pak, për ta të shmonë, që ka në ratë, për dhe, e gjithë të ka në ratë, se, do një të panë, për din që ka të mërë në istotë, e ashtë i dalë, ashtë i madhe shumë. Data, ashtë i shkrujme me zjarë, e me zjarë. Dhe shumë data jënë, jë rezentoni, për ka shumë data jënë shkrujme me zjarë. Edhe lartë vijë, i qonë, dhe shmojnë e tukë, e apun janë e për tukë, shqiptare, dhe ati dhe shmojnë. Dëruar pranishëm. Në kena, banon në optimizmin të, në gëzimin që ke ditur të nadhurosh. Si e ta në pusjeshin që ke lënë në persona që të duan dhe në lotët e në nësloke, që me madhë të kujton, me madhë e lënë në sy babi po të shkruaj, të tregoj se zemra ime është të një kërka madhe. Ndo një herë, kur bije në gjonë, në ndër më vjen të, më thuam zëtë ëmbër, bia ime, të dhe ishta shumë, jam përmanduar babi, të kërkoj me madhën gjithë, të të rrasë me zëtë shterën, të këti kërkoj së rehen. Më merë babi atje, dua që të kemë pranë, gjithë dua që të qaj në prehër, se shumë duaj të kamë. A gjithë nuk shto, sytë më janë rësuar, vetëm këtë duar të në qatra, më mbetën duke të kërkuar. Mos me ndo që të harova, që nuk shkruaj për ty. Kam dhëmbja, babi, kam shumë lotë të sy. Erdha të lari, me sy më bushur lotë. Të pyet e mëra që më mundan, por ti nuk më përgjigje dhe. Më ka humbë rruga, a thua nga më nëgjimi, tani nuk ti ku është fundi, apo fillimi. Po mendoj në vetë si e marë, asë si kur të ishta burë bari, të qëndroj të koka yte e vdekur për së gjave. Të deshta të herë, të dua dhe tash, për fjale që i shkrova, ndoshta të mërzita pa, për të lutë babi, të lutë më farë. Për nuk kam kujtë rankuam për atë që më mundan, personat më të dashën më kryen për shpinën, tash asë më shpër më ndëgjanë. Mu arësua qjeli, kur deket të ndë mësova, më pukën e më përqafuan shumë njerë, por asë një fjallë nuk atë dëgjova. Ju drejtova Zotit që lutjet nuk mi kishtë ndëgjuar. Djeva një dorë, trupin tim duke shrënguar. Ishte gjyshti që fort mi kishtë përqafuar. Lotët e ti, trupin tim kishtë ndëgjuar. Në vadhe mella dhe vetëm lëtova. Sepse isha shumë e vogën dhe nuk mund të shikoja si trupin në varë në shohën. Nuk mund atë pakën vetëm një kërshet si kërtim të alia. Lullet që kemi varë, ti ujita me lërë. Të thedhe babi, jam e mërzitur sërë. Tani babi i dashur, me malë të përqafoj, do të ndarë nga ti më gjatë së mund të qëtëraj. Përndere. Yeah.
shkolle. Dëruar pranishëm, këto poezi janë më realiste, sepse përoj nga vërteta, përoj nga dhimbja, por të burrën nga krenaria, dëshmorë. Shqiponja dy krenare, eja hidhë ti një vale. Hidhë një vale, mbi këto male, shi ushtrim që njërim dare. Kjo ushtri e kësaj treve, që i than lëvim për sheve. Kjo ushtri që lirimtare, për të drejtat vetë kantare. Me rikun shqipullor, 28 rëmë dëshmor. Rëmë dëshmor për mësë me plek pur, për emblem dhe flamur. Për flamurin ku që zi, dhe këti vendit i thonjë Shqipëri. I falemderojmë, zëtë Shqipërinë, nga këti dëshmorëve dhe juve, ju thonjë dhe.
Kosovën okret më farun, nuk vjen paqja Asiria për pa ushtorun tirania. Lufta me të madhe kërset, lufton Shabani me djem të vet, më gjithë nanës ishin bedu, o Kosovën okret më farun.